Gaforia, parashikimi për shenjën e Gafores për vitin 2026, si do jetë situata, çfarë do na thon letra tarose, do jetë energjia e shenjës së Gaforis për muajin janar 2026. Pavarësisht që 2025-ën Gaforia ka kaluar situata të vështira, situata të papritura që nuk i ka menduar, në 2026 do ketë një energji pozitive, do ketë gjëra të mira, do ketë një stabilitet. Do stabilizojnë gjërat si në punë, si në fat, si në dashuri, si në profesionin e tyre. Do jenë të qetësuar. Gaforit shikojnë drejt horizontit të largët, nëse kanë të bëjnë me çështje ligjore, studi ligjore, duhet të konsultohen mirë me një avokat. I pëlqen shkrimtaria, piktura, poezia, profesioni tyre në momentin në muajt janar, Gaforis do i plotësojt një dëshirë dhe në momentin që do i plotësojt këtë dëshira, do i duket Gaforis sikur ka kapur botën me dorë dhe dëshira e tyre do t'i bëjt realitet. Udhëtime të gjata, një largim nga vendbanimi për shenjën e Gaforis, mund të jetë udhëtim i qefi, mund të jetë udhëtim e pune, mund të jetë dikush për të larguar për ta marrë dikujt tjetër, por do stabilizojnë dhe do largohen nëse kanë menduar për një blerje shtëpie ose diçka tjetër për të larguar nga një shtet në një shtet tjetër. Nga ana shpirtërore do gjenë në qetësi shpirtërore, do kapi një mirësi dhe do qetësojnë nga ana shpirtërore, sikur do jenë në breg të detit, do qetësojnë shpirtërisht. E kujton shumë fëmijërinë e tyre, lidhjen e tyre, të kaluarën e tyre, dikush do i kërkoj të falur, nëse një Gafore e ka vrarë shpirtërisht, dikush do i kërkoj të falur me një tufë me lule dhe do i thotë, unë të kam lënduar shpirtërisht dhe më fal. Për momentin, muajin janar mund t'i ketë pak gjërat e ngrira, po universi do eci përpara, do çaj akullin dhe do ecin përpara, do çeli diçka e re, do ketë fillime të reja, nisma të reja. Në muajin janar, Gaforia është në kërkim të disa kërkesave, Gaforia mund të jetë pak i mërzitur, ose kanë qenë të mërzitur, ose mund të jenë pak të mërzitur për 3 kërkesa që do i refuzohen, por 2 për përgjigjet, ose 3 kërkesa që do i refuzohen, ose 2 përgjigje, do parashtrohen dhe do i marri pak me vonesë. Do jenë pak të mërzitur për përgjigjet e tyre, mund të mërziten për një person që ka numër, mund të mërziten për 3 kërkesa që janë refuzuar dhe 2 përgjigjet do parashtrohen, do i marrin çik me vonesë, janë në kërkim të diçka, janë në kërkim të një drite për të kërkuar një dritë si njeriu shenjtë, por në fund fare do e gjenë dritën që kërkon një Gafore. Duhet të ketë kujdes nga persona që mund t'i transmetojnë një energji negative, mund të jetë një person, duhet të ketë kujdes me persona që janë të ftohtë në komunikim, dhe mos marri shumë opinione të tjerëve, duhet të eci, mos marri shumë mendime të tjerëve, një Gafore duhet të eci përpara. Nga ana financiare do jenë të kompletuar, të plotësuar, nëse një Gafore ka biznesin e tyre, nga ana financiare do jenë të plotësuar, do kenë një ngritje ekonomike financiare. Kanë të bëjnë një Gafore ka të bëjë me persona të çelik, autoritar, shefa, prora, drejtora, qeveritar, këshillojnë nga persona të moshuar. Shikoj që një Gafore gjatë vitit 2026 do këshillohet nga persona të moshuar, mund të jetë një këshilltar, mund të jetë një motër, mund të jetë një vlla, mund të jetë një baba, mund të jetë një person i strukturës, por do zgjidhen gjërat me kreativitet, do ketë rrugë zgjidhje. Dhe një Gafore do e ndjej veten sikur është një perandor në çdo këshill që do marri. Fejisa, martesa, planimetri në blerje shtëpie do hyjnë, do gëzojnë, do lodrojnë, nëse një Gafore ka menduar për një projekt, mund të jetë çdo projekt, mund të jetë një projekt shtëpie, mund të jetë një projekt pallatesh, mund të jetë një projekt për punë, ose mund të jetë një projekt personal ose financiar, dëshira e tyre do i bëhet realitet. Do marrin lajme të mira në muajin janar, një Gafore do marrë të bëjnë gati se do marrë lajme shumë të mira dhe çdo gjë do jetë e pastër, do jetë si zamak, do bien në ujë të pastër, nuk shikoj pengesat e shenjës së Gafores, do e ndjen veten pak të mirë, do bëjnë një jetë luksi. Viza, pasaporta, dokumenta do marrin përgjigje për po. Nëse një Gafore ka të bëjë me seancë gjyqësore, nëse është duke pritur për një gjyq ose seancë gjyqësore, ose për të marrë një përgjigje
për të marrë një përgjigje është duke pritur do marrë një përgjigje pozitive dhe do jetë një përgjigje për po Gaforia do jetë mirë në vitin 2026, do bëj një luksi dhe i uroj fat Gaforis për vitin 2026.